Willem Schuortit, kemi ngritur shqetësimin për luftën e mundshme në Ukrainë dhe nevojën e qeverisë që siguroi të gjitha format e mundshme në tregun ndërkombëtar, rezervat mjaftueshme për produkte bazike. Kryeministri lut na lidhe zëvendës kryeministrin. Trego respekt minimal në fjalim. Mund ta bëjmë edhe ndryshe, por e keni mundësinë këtu mikrofon në mënyrë të tolerante njerëzore të diskutoni.